ndëruar mysafir, po shpresoj që po kaloni qasë të mira, dhe në vazhdim do të cilin pak aromë tropoje. Vjen ansambli i këngëve dhe valëve Dardania nga Tropoja. Do të vinë me këngën... Do të vinë fillimisht me këngën Dy tupanën derë të kullës, interpretuar nga Mirjeta Qelaj. Kolazh valësh Tropoje, solist Shpresart Memija, udhëheqës artistik Skender Dashlani, koreograf Shpresart Memija. Please stay on my mind.